Përse një turist, përse një vizitor duhet vizitoj Elbasanin? Gledan Latja, kryetari i bashkisë Elbasanit, jep dhe ai arsyet e tij. Natyrisht, gjithmonë arsyet e kryetarëve të bashkive janë më optimiste sa duhet. Por realisht Elbasani ka një potencial turistik edhe pse shumë të pa ekspozuar së shumti në vitet kur shumë qytete tjera kanë bërë përpara, po mjaft interesant për të vizituar. Le ta ndjekim intervistën me kryetarin e bashkisë se pse një qytetar duhet vizitoj Elbasanin dhe cilat janë avantazhet e kësaj vizite. Një turist i huaj ose një shqiptar, pse do ta vizitoj Elbasanin? E para, automatikisht do kalosh në Elbasan, një moment caktuar. Për të ndaluar për arsye gjeografike, po pse duhet ndaloj dhe pse duhet shpenzoj disa orë në Elbasan? E para është ushqimi, që është një traditë shumë e mirë e Elbasanit. Fakti që historia e Elbasanit ka sjell ka qenë në mes të rrugës Egnatia dhe janë lidhur shumë vend kalime, ka pasur edhe kuzhinën tradicionale. Sot ne kuzhina mbetet një nga krenaritë e Elbasanit apo? Patjetër. Ndërkohë brenda Elbasanit tash turizëm një ditor që vijnë kryesisht vizitojnë lagjen e Kalas dhe për kulinarinë. Për kulinarinë, për lagjen e Kalas, për të parë atë Quintumin, i cili është një nga stacionet romake më të vjetra të mbetura ashtu si ç'ish në Shqipëri, është vetëm në Bradashesh, në zonën e Bradasheshit. Kemi për të parë për të lëvizur jashtë qytetit të Elbasanit, gjithashtu kemi kishën e Shelcanit, e cila është një kishë e pikturuar nga Onufri, ka brenda edhe pikturat e Onufrit të Shpatarakut, është një xhevair në vete dhe ajo që është më kryesorja të çon rruga për Gjinar, i cili është edhe një nga fshatrat turistik të bukur. Pra shumë. Edhe zona rreth Elbasanit ka interesante. Tani si ka veturk, ha? Po. Me Xhezve Bakri. Xhezve Bakri. Gysi e ka marr, po e merr zanatin fakt nga Jati Musaj. Jati e ka marr, Musaj e ka marr nga Jati, ti kuzhinier. Ju bëj mirë. Ah, më kaj mak. Sa turist ka Elbasani në ditët e mira, pra jo në kohën e Covidit? Në ditët normale, ka pasur një para Covidit, arrinte edhe deri në 2000 turist në ditë. 2000 turist në ditë? Po, kryesisht ishin... Ditor? Ditor. Kryesisht ishin turistët cilët vinë nga jashtë Shqipërisë, ka pasur një interes shumë të madh edhe për turistët e huaj kryesisht ato të vendeve nordike. Çfarë prisni nga turizmi? Ne presim që turizmi të zgjatet. Të sapo të mbaroi pandemia, ne kishim një goxha ambicie për të rritur turizmin në bashkinë e Elbasanit, por edhe për t'i dhënë zhvillim Kalas. Ka pasur një zhvillim kaotik të gjithë pjesës së ndërtimit, kryesisht në zonën e Kalas, por ajo që duam të japim dhe vizioni që ne kemi ngritur një grup të cili po merret me evidentimin e modeleve tipike që duam ne të ngrejmë në bashkinë e Elbasanit.